Shëngjini po bën përgatitjet e fundit për çeljen zyrtare të sezonit turistik, i cili do të jetë javën e ardhshme. Aktualisht puna është përqëndruar në asfaltimin e rrugëve, të cilat janë dëmtuar nga punimet e ujësjellësit dhe disa akseve të brendshme, investime që janë drejt fundit, ndërsa pastrimi dhe plugimi i rrorës ka përfunduar totalisht. Kreu Njesisë Administrative të Shëngjinit Tonin Uldedaj u shpreh se po punohet me intensitet që gjithçka do të jetë gati brenda datës 15 qershor. Po punohet me intensitet shumë të lartë që të përgatitemi për një sezon turistik sa më të mirë. Ne kemi marrë masa, fillimisht është bërë plugimi i rrorës, mendoj që është bërë një punë e mirë. Tani jemi në fazën e përfundimit të rrugëve, si të rrugës kryesore, si dhe të disa akseve të brendshme, siç është ajo dhe rruga e Kunës, cilën ju e keni pa. Unë mendoj që me datën 15 në Shëngjin do jetë gjithçka gati. Administratori i Shëngjinit Uldedaj ka një ftesë për të gjithë turistët dhe vizitorët që të frekuentojnë Shëngjinin, pasi gjithçka do të jetë në kushte optimale gjatë gjithë verës. Për gjithë ata që do preferojnë bregdetin e Shëngjinit, në Shëngjin do ketë ambiente shumë të pastra, infrastrukturë shumë të rregullt dhe do jetë një përkushtim i administratës së bashkisë Lezhë, ku mendoj që pushuesit do ndahen shumë të kënaqur. Edhe pse sezoni turistik nuk është hapur ende zyrtarisht, Shëngjini ka nisur të frekuentohet masivisht, ndërsa fluksi sa vjen rritet çdo ditë, kjo fal vëmendjes që po tregon pushteti dhe biznesi i zonës për sa i përket shërbimeve.